dashur nxënës, kur themi figurat se vendosin numrat, ne ne kuptojmë se kemi një figurë që na zëvendëson një numër, nëse themi numrin 2. Pandemia dhe mësimi online ka sfiduar shumë familje si rezultati mungesës së pajisjeve teknologjike. Organizatat Cipov dhe GES, qysh nga fillimi i pandemisë, menduan një strategji për të ndihmuar të paktën nxënësit e klasave të para në 3 komuna, ku kishte më shumë familje të komuniteteve rom, egjiptiane ashkali. S'kum pas ai pet, po u kom, shumë zë s'kum pas ku me bëtë të tyra. Foli online, e shtrej kamerën, foli me mësukësë, i bëj të tyra. Prej se ka tabletin, mundet me i bëj të tyra pak ma mirë. Ka pas shumë vështirë, për tash me mësit të una, muna me bëj pak ma mirë. Besoj që e gjetet. Pra, 3 plus 3 bëjnë 6, edhe 2. Përzgjedhja e përfituesve të këtij projektit është si rezultat i punës të madhe që e bën Rrjeti Kareinë në Kosovë, rrjeti i profesionistëve që punojnë në fëmerinë e hershme të komuniteteve Roma Shkali Egjiptian. Edhe këtu në momentin që është shfaq pandemia, jemi ulë, kemi diskutu që çka mundu me imbështet në komunitetet Roma Shkali Egjiptian dhe kjo është përzgjedhja për shkak që kemi shku me klasën e parë, ku klasa e parë konsiderohet që është pjesë e fëmirisë së hershme. Cipufi është antar i rrjetit me vite dhe tani si rezultat i saj ka ardhur deri te kjo. Në këtë projekt janë të përfshin 3 komunat. Komuna e Ferizojt, ku jemi sot këtu, i ka 27 familje cilat kanë përfitu për i projektit. Numri i përfituesve është rrit gjatë kohës për shkak të që ju ka jep mundësia dhe hapësira mbrana projektit. Ndërsa komuna tjera, komuna e Fushë-Kosovës i ka 23, komuna e Istogit bashkë me Gjurakovësin i kanë edhe ata i kanë rreth 20. Është një projekt i cili i kanë mbështet, i cili në vete i ka një komponent për mbështetjen e paketa higjenike, paketa didaktike, iPad, internetin për një vjet para pagim, si dhe një pako për zhvillim profesional të këtyne profesionistëve. Kjo është shkolla Ahmet Hoxha në Ferizaj, nxënësit e së cilës ishin disa nga përfituesit e projektit. Duke pas parasysh mësimin online gjatë kohës pandemisë, ne kemi vërejtur që shumica e fëmijëve nuk kanë mundësi të kyçës në mësim dhënje. Për këtë arsye, neve filluam kërkesën qysh në drejtorinë e arsimit, po shumë organizata në kanë ndihmuar në këtë drejtim. Me këtë rast dua të falenderoj Cipofin dhe në bashkëpunim organizatën Cipof në bashkëpunim me Gizin Gjerman, të cilët furnizuan nxënësit 16 nxënës të shkollës son, kryesisht nxënës të klasëve të para dhe fëmijë të komuniteteve, sepse identifikimi i fëmijëve kur është bërë, shumica e fëmijëve ishin fëmijë të komuniteteve të ndryshme që i kemi në shkollën tonë. Gjithashtu në kuadër të shpërndarjes së këtyre iPad-eve është të mbajtë edhe ligjërata, ku me këtë ligjëratë kanë përfituar prindërit, kanë përfituar prindit, njëkohësisht është bërë dhe informacioni për mësimdhënës të shkollës sonë, kryesisht mësueset e klasëve të para. Me këtë projekt kemi marrë dhe material higjienik, gjithashtu edhe material didaktik, që ka qenë një ndihmë shumë e madhe për nxënësit e kësaj shkolle. Neve shpresojmë, kemi nevoja, shpresojmë
që edhe në të ardhmen do të bashkëpunojmë me gjithë organizatat në mënyrë që sa më shumë të ofrojmë kushte fëmijëve, nëse na jepet prapë ose kemi nevojë që të shkojmë në mësimin online. Në këtë shkollë ku jemi sot tani, këtu është janë 16 fëmijë, që kanë përfitu prej projektit tonë. Koha e pandemisë e bonit vetën dhe ne në atë moment jemi ullë si antarë të rjetit dhe kemi diskutu që ka mundu me imbështetë dhe si do t'imbështesim. Kjo ka qenë nevoja e parë që ka ardhë për shkak që fëmija po mbesin në shtëpi dhe nuk kanë qasje në mësimin online për shkak të kushteve, të familjeve, të gjendjes ekonomike, gjitha ato. Dhe këtu është marrë vendimi, dhe më thonë që të shkoj me komunitetet Roma Shkali Egyptian në këto tri komunat cilat na jemi në Ferizaj, Fush Kosovë dhe Gjurakovc komuna e Istogut. Përshëndetje të dashur nxënës. Me ju sot është mësuesja Valdrina Ademaj Ajbazi. Ne sot do të mësojmë. Shpërndarja e iPad-ve dhe të gjitha mjeteve tjera shkollore e ka lehtësuar shumë mësimdhënien për këto familje. Edhe prindi këtyre dy voglushve, zotri Ibrahim Kodrolli, është shprehur më i lehtësuar në angazhimet rreth ndihmës ndaj detyrave të fëmijëve të tij. Detyrat ka pas pak vështirësimi, po tash më iPad-i kanë më lehtë. Shumë faleminderit edhe një herë. Shumë më lehtë kanë. Organizatat CIPOV, ju falenderoj shumë. Edhe më vjen mirë për këto që i kanë tabletat. Tash të kanë më lehtë mësimin. Janë të mësu mirë që tash shumë. Këta hundra që janë klaspora vetë mirë është. Shumë më lehtë kanë, ju faleminderit shumë. Alloj e rrugë.